Miqë të Rreze Diellia, ku jemi sërish bashkë në hapsirën e mjekut, një hapsirë në të cilën ne sot në fakt kemi vendosur të hyjmë paksa në botën e farmacisë. Sepse farmacistët e mjeku janë dy halka shumë të rëndësishme që janë të lidhur me njëri tjetrin dhe bashkë me pacientin bën një trekëndësh, le të themi, vërtet të papërsëritshëm. Pranë meje ka zënë vend mjekesha jonë e vjetër Ada Capi, e cila sot do të na prek një temë vërtet me shumë interes, siç është ndërveprimi i barnave. Ada, përshëndetje. Faleminderit që je këtu. Në fakt, kur e shikon këshu në pamjet parë si temë, ndërveprimi i barnave, po ka rëndësi që të dim disa pika kyçe, të cilat ne mund të japim një efekt çmëri më të madhe të barnave, edhe ndoshta ato çfarë nuk duhet të bëjmë që ndërveprimi i tyre të jetë më i mirë në organizëm. Nuk e di nëse shpjegova saktë. Është shumë e vërtetë dhe ashtu siç ti e the, mjeku e ka parasysh kur përshkruan një bar, efektin që ky bar mund të ketë duke ndërvepruar me barna të tjera që merr pacienti. Megjithatë, I kthehemi këtij fakti sepse pacienti ka të drejtë të marrë shumë barna pa recetën e mjekut, barna që quhen OTC apo ato që shiten që shiten pa recetë dhe të cilat megjithse shiten pa recetë mund të ndërveprojnë barna të tjera që merr pacienti normalisht, por mund të ndërveprojnë edhe me disa ushqime. Pa. Mund të bëjmë një klasifikim ndoshta ose një grupim për të mos hyrë ndoshta një nga një sepse medikamentet janë të shumta dhe koha nuk do të na dilte për të shpjeguar. Është vërtet. Dua të ndalem mbi të gjitha tek moshat e treta. Pse? Sepse tek moshat e treta ka më shumë mundësi që pacienti të marrë më shumë se një bar, pra të ketë më shumë se një patologji. Kemi patologji kronike, siç mund të jetë për shembull diabeti, siç mund të jetë hipertensioni, ose probleme me koagulimin e gjakut, që marrin antikoagulant. Dhe marrja e përbashkët e barnave për këto patologji me barna të tjera, siç për shembull mund të ketë të mbivendosur një artrit apo një dhimbje me natyrë të artrozit, domethënë, marrja e përbashkët e këtyre barnave duhet pasur shumë kujdes. Po. Si bëhet ndërveprimi i barnave? Ndërveprimi i barnave fillon që tek absorbimi i tyre, pra që tek përthithja e tyre në traktin gastrointestinal. Përthithja e tyre, siç e dim, ndodh në stomak dhe në pjesën e parë të zorrës së hollë. Ka për shembull raste që antiacidët që janë barnat që merren për aciditet, siç mund të jetë maloksi apo barnat e tjerë, domethënë, kanë veprim duke përthithur barnat që merren në mënyrë kronike. Pra, edhe farmacisti kur jep një antiacid i cili mund të jepet edhe pa recetë, e thotë dhe e specifikon që ky bar të merret larg marrjes së barnave të tjera. Pse? Sepse ndërveprimi i barnave mund të jetë ose shtues i efektit, ose ullës i efektit të barit tjetër. Pra nuk i pas njërat e efekt që duhet? Po, pikrisht këtu në ndërveprimin e barnave, pra kemi atë efektin që mund të shtohet efekti barit tjetër, gjë që ne mund të mendojmë si të mirë, por në rrasë e barit tjetër me të pri, do t'ishe për shumë një antihipertensiv, tensioni do t'ulej shumë. Tjetër, përveç antiacidit, barnat të tjera që ndërveprojnë pastaja janë, sidomos me barnat që merren në mënyrë kronike, janë disa antibiotik, janë disa antiinflamator, ose para se të kalojmë tek antiinflamatorët, janë barnat që merren për mjekimin e mykut, kanë antimykotikët, kanë një veprim, një qikë më specifik, do me thënë, po të hapni fletullzusin, që të ashti me ligjin e ri të barnave, do tjetë, është i detyrueshëm tjetë edhe në Shqip, do të shikoni që disa antifungik që e quajmë ne antimikotik veprojnë në një enzim që është një sit enzime P450 e cila bën metabolizmin e tyre në mëlçi. Pra çfarë ndodh? Në rast se ne marrim një bar në mënyrë kronike, një antihipertensiv apo një antidiabetik dhe shtojmë dhe një bar tjetër, qoftë për dhimbje, një antiinflamator apo për kurimin e mykut, një antifungik, ndodh që inhibohet apo ndalon veprimi kësaj enzime në mëlçi dhe bari ngelet i pa metaboluar, pra shtohet efekti barit tjetër në organizëm. Po. Për shumë në mënyrë kronike dhe dalë këtu nga moshat e treta, merret pilula antikoncepcionale që e quajmë ne për ndalimin e shtatzanisë. Kontraceptive. Kontraceptivi. Kontraceptivi duhet marrë gjithmonë në të njëjtën orë. Në rastin që mbivendoset ndaj kontraceptivit një bar tjetër, për shembull një antibiotik për të kuruar një smundje, është detyra e farmacistit që të këshilloj që marrja e kontraceptivit të diferencoj një tot orësh, një total orësh nga marrja e antibiotikut. Po. Kjo është shumë e rëndësishme sepse efekti... Çfarë shkakton marrja së bashku e pilulës kontraceptive dhe një antibiotiku? Atëherë, në rast se ne do të hynim në mekanizmet e veprimit, këto janë shumë të ndërlikuara. Por po e them shkurt, domethënë, mundet që të ulet efekti i njërit prej këtyre barnave. Pa. Mund të ndërveprojnë në këtë rast apo në një tjetër për të njëjtin sit, pra për të njëjtin vend në organizëm,
Në këtë mënyrë zihet vendi I receptorit pa? Dhe bari tjetër ngelet pa vend, ngelet I gjatë në organizëm. Pra ngelet në organizëm, por nuk kryen efektin. I depozituar pa efekt. Pa efektin. Dhe mund të çojë deri në një shtatzani të padëshiruar. Një bar tjetër shumë problematik është janë antikoagulantët. Pra barna që merren për koagulimin e gjakut, si varfarina, kumadina apo barna të tjera. Është shumë e rëndësishme që marrja këtyre barnave ku un fus edhe aspirinën, po. Pra që merret për hollimin e gjakut, qoftë edhe në dozë të vogël, të jetë kontrolluar me marrjen e barnave të tjera. Mm-hmm. Për shembull, ndodh që pacienti mbas një stenoze apo mbas një infarkti apo mbas një problemi kardiak serioz që ka dalë nga mjeku, del me një recetë në të cilën ne kemi statinat që janë për uljen e ndyrnave. Po. Kemi një hollues të gjakut, mm-hmm. që mund të jetë I natyrës ndryshme, mund të jetë një klopidrogjel apo mund të jetë një aspirin apo mund të jetë edhe një kumadin dhe barna të tjera antihipertensive. Është detyrë farmacistit mm-hmm. që të kontrolloj nëse marrja e njëhershme e këtyre barnave përbën problem apo jo. Pra duhet të jetë kujdesshëm në këtë pjesë kur të këshilloj pacientin. Absolutisht. Megjithatë pacienti duhet ta pyesi këtë. Mm-hmm. Dhe është shumë e rëndësishme që të respektohet orari që ka dhënë mjeku. Mjeku në orarin që jep nuk është një, domethënë thjesht shpërndarja dhe qëndrimin në gjak I këtyre barnave. Ka arsye pse vihet në këtë orar. Ose për shembull, kemi një pacient që është me tension të lartë, me hipertension, të cilit duke pasur një histori të gjatë të tensionit të lartë, domethënë hipotensive, pacienti ka nevojë për më shumë se një bar. Ose për shembull në rastin që është një burr në moshën mbi 60-65 vjeç mund të marrë edhe barna për prostatën. Mm-hmm. Atëherë çfarë ndodh? Mbivendosja e këtyre shkakton luhatje të tensionit që mund të jetë shkaku pikërisht barnat. Po. Për shembull barnat që merren për prostatën këshillohet të merren në darkë, pasi ato shkaktojnë një hipotension ortostatik mm-hmm. e quajmë neve, domethënë ulin tensionin. Kjo e natyrisht e shoqëruar me barnat kundra hipertensionit mund të uli në mund të japi efekte madje edhe të rrezikshme. Mund të japi efekte, po, mund ta uli. Megjithatë, kjo e përsëris është detyrë e farmacistit. Për shembull, ka dhe barna që jepen pa recetë, siç janë antiinflamatorët për dhimbjen. Këtu fus ketoprofenin, ibuprofenin e të tjera. Si duan marr këto ose me çfarë nuk duan shoqëruar? Themi ato të kundërtën. Atëherë, në radhë të parë këto barna kanë efekt, siç e dimë të gjithë, në traktin gastrointestinal. Pra nuk duhen marr esëll. Po. Pasi këto barna shkaktojnë probleme në stomak. Shkaktojnë mm-hmm. probleme në stomak me probleme që ka vetë probleme, për shembull në një stomak që ka një gastrit, mund të përkeqësojnë dhe të çojnë deri në perforim, deri në shpim po. Të stomakut. Në radhë të parë këto merren me stomak të ngrënë. E dyta, këto barna, me gjithë se jepen pa recetë dhe kanë të drejtë të jepen pa recetë një pjesë e mirë e tyre, këtu varet edhe nga doza, dhe me thënë, duhet të ledzohet fleta e përshkrimit të tyre, pasi mund të ndërveprojnë me barna të tjera. Për shembull me kortikosteroidët. Mund të ndërveprojnë, mund të shtojnë efektin e barnave e disa antidepresivëve, mund të shkaktojnë probleme për shembull ibuprofenin në dozën mbi 600 mg e sipër dhe këtu nuk flasim më për bar, domethënë që jepet pa recetë, sepse në këtë dozë nuk jepet pa recetë, mm-hmm. por në 600 mg e sipër ka raste edhe në 400 mg ibuprofeni rrit tensionin. Mm-hmm. Dhe jo vetëm ibuprofeni, mund ta bëj edhe ketoprofeni. Pra, duhet pasur shumë kujdes në pacientët, sidomos të moshave të treta, mm-hmm. dhe për këtë udhëzuesi është shumë i qartë. Në fakt, tek moshat e treta është vërtet për të theksuar shumë fakti që është I rëndësishëm, duke qenë se ato kanë shumë sëmundje kronike dhe siç kanë dietën e tyre ushqimore, ashtu kanë dhe oraret e ilaçeve që kanë të pashmangshme, është shumë vështirë që të gjesh dikën në moshë të tretë pa një grup ilaçesh me vete. Është e vërtetë dhe shumë e rëndësishme që të shënohet marrja e këtyre barnave. Për shembull, një bar tjetër problematik është diuretiku ose barna që jepen për shkarkim. Po. Çfarë ndodh? Këto barna jepen kur hipertensioni, domethënë janë zgjidhje për të ulur tensionin e lartë. Natyrisht nuk janë zgjidhja e parë, por është zgjidhje e hipertensionit rezistent, duke eliminuar likidet nga trupi. Po. Tani çfarë ndodh? Ky bar ul volumin e ujrave. Pa. Por duke ulur ujrat, keni parasysh që të gjitha barnat, pjesa më e madhe e tyre, rreth 80% e tyre eliminohet me anë të veshkave. Po. Atëherë këto ulin edhe përqindjen e barnave të tjera që merret njëkohësisht. Mhm. Kështu që diuretiku është një bar I cili I çfarë do lloj, po sidomos diuretikët e grupit të furosemidit, janë problematik dhe duhet të lexohet mirë dhënia e tyre bashkë me barnat të tjera. Po. Mm-hmm. E përsëris
domethënë edhe tek rasti I antibiotikëve për shembull, megjithse shumë antibiotik tashti domethënë përdoren gjeneratat e fundit të cilët nuk kanë ndonjë ndërveprim të theksuar, por ka antibiotik të cilët ndërveprojnë, qoftë edhe me produktet e qumshit. Për shembull, tek ushqimet, pra, domethënë. Po. Dhe në këtë rast është një ndërveprim me produktet e qumshit, kur flas domethënë që nga qumshi dhe gjithë produktet e tjera. Tetraciklina, e cila në fakt është përdorur më shumë përpara, krijon disa kripra e lidhur me qumshin, disa kripra të që depozitohen në dhëmb dhe nganjëherë zverdhet dhëmbët. Dhe nuk është vetëm problemi I krijimit të këtyre kriprave, sesa I uljes së efektit të vetë tetraciklinës, pra nuk ka më efekt. Kjo është shumë e rëndësishme, sidomos në marrjet kronike. Tek antibiotiku për aq kohë sa merret, por sidomos në pacientët që marrin në mënyrë kronike barna, për shembull tek pacientët që marrin kortizon në mënyrë kronike, tek pacientët që marrin antidepresiv në mënyrë kronike, për shembull lidhja ose që marrin litium, për shembull litiumi është hyn prapë në problemet psiqike, lidhja e litiumit me barnat është shumë problematike dhe është një nga barnat për të cilat thuhet, do të thonë, në të gjitha fletët e udhëzimit të barnave, lidhet apo nuk lidhet me litiumin. Po përsa I përket disa ushqimeve të tjera, duke qenë se folëm fillimisht jo vetëm për ndërveprimin negativ të ilaçeve me njëra tjetrën, por dhe në atë pjesën ushqimore, e cila është e pashmangshme gjatë 24 orëshit. Për shembull, një zbulim I fundit I viteve të fundit është që lëngu I polpelmit interferon me shumë barna, pra ndërvepron me shumë barna. Kjo është vënëre në mënyrë të rastësishme, duke qenë se I marrë së bashku me amlodipinën apo me diltiazemin me barna që janë antihipertensive, është vënëre rritja e nivelit të këtyre barnave në gjak. Po. Që atëhere është këshilluar që për disa barna të shkruhet edhe ndërveprimi me lëngun e pompelmit. Me gjitha të, në përgjithsi, në rast se respektohet orari I dhënjes së barnave dhe e përsëris ledzohet fletullëzusi I barnave, nuk ka rrezik të madh për ushqimet. Mund të ketë për shembull ka dhe bimë mjekësore që rrisin në mënyrë që ndërveprojnë me barna duke rritur veprimin e tyre me sinergji, e themi neve. Për shembull është një bimë që quhet hipericum perforatum ose hiperico, që përdoret si antidepresive dhe është shumë efikase në këtë drejtim, por në rast se përdoret me barnat antidepresiv të tjerë, rrit efektin e tyre në mënyrë sinergjike dhe shkakton efektet pa dëshiruara tek pacienti. Ndoshta shpeshherë pacientët gabojnë për të dashur një efekt të shtuar vet, duke mos marrë parasysh rrezikun, mund ta bëjnë vet këtë gabim, por besoj detyra e farmacistit kjo është. Ose për shembull, e vërtet, për shembull marrja e laksativëve. Në rast se pacienti vjen dhe merr një laksativ kokër, për shembull një tabletë ose një laksativ bar, ka fjallën të këbari, është e detyrueshme që farmacisti ta këshilloj që njëkohësisht ky pacient, sepse është një problem konstipacioni, do më thënë, është një problem I gjantë, është e këshilloshme që të mos marrë senën, sepse veprimi mund të sinergizohet, mund të shtohet. Ka dhe barnat të tjerë, për shumë barnat antihistaminik që përdoren kundra alergjive, mund të japin një përgjumje dhe të bashkuar me benzodiazepinat ose me barnat qetësuese që jepen përgjumë, shtohet efekti dhe pacienti nuk është në gjendje të kryejë një ditë normale, domethënë me aktivitetet normale. Në fakt është e rëndësishme kjo që tha Ada, sepse shpeshherë disa barna ose disa bim në efektin e tyre të zgjatur japin disa momente të pakëndshme, të cilat shpeshherë ngatrojnë edhe vetë mjekun, duke mos ditur se nga e kanë origjinën. Pra, pikërisht për këtë duhet të jemi të saktë dhe të tregojmë edhe të sinqert kur kemi kontakt me mjekun, me farmacistin. Është shumë e rëndësishme kjo që thua Neida, edhe për faktin që vizita e parë duhet të jetë gjithmonë tek mjeku I familjes. Asnjë më mirë se mjeku I familjes nuk e di atë historikun tonë, datë dosjen tonë dhe barnat që merr një sëmurë. Për shembull, më ka rastisur një vizitë, më shumë se një vizitë specialiste, për shembull tek mjeku specialist, i cili natyrisht ka në dispozicion një kohë më të shkurtër se çka në dispozicion mjeku I familjes dhe ose nuk arrin ose bën gabim që nuk pyet pacientin për historikun, për sëmundjet e tij. Më ka rastisur që një pacient për shembull me probleme gastrike të mjekohet me antiinflamator të fortë, gjë që nuk është e mundur dhe nuk shkon, domethënë. Natyrisht këtu I takon mjekut kjo, por që domethënë detyra e parë I takon mjekut, por që edhe vet pacienti bën mirë të pyesin në farmaci në rast se ka domethënë një historik sëmundje tjetër që nuk të shkon me recetën që paraqit tek farmacisti. Si e shfaqin më maksimalisht efekt shmërin barnat? Si duhen marrë barnat që të kenë efektin e tyre maksimal?
Sepse shpeshherë më bëri përshtypje ajo që thatë pak më parë për qumshin për produktet e veta. Shpeshherë kemi dëgjuar që ka pacient që pinë edhe me lëng frutash ilaçin, për shembull, ose duhet ndodh kjo apo s'duhet ndodh. Atëre, ka barna për të cilat thuhet, domethënë që marrja e tyre duhet të jetë me stomak bosh, ose ka barna akoma më të vështira për shembull, siç janë bifosfonatet që përdoren në osteoporozat. Po. Të cilat kanë një marrje të vështirë, duhet marrë një herë në javë, duhet pacienti të rri ulur, të mos hajë, domethënë nga darka e fundit dhe deri në mëngjes të mos ketë ngrënë dhe këto ti marrje jesë. Por këto barna është e detyrueshme që farmacisti kur i përshkruan, domethënë kur i jep, po, ta informoj patjetër pacientin. Po. Ka barna të tjera si antiinflamatorët ose barnat e dhimbjes për shembull, të cilat duhet marrë gjithmonë me stomak plot, nëse merren nga goja. Po. Duhen pirë me ujë? Është e mira të pijen me ujë. Është e mira të pijen me ujë. Një pjesë e madhe e tyre, sidomos ato që kemi në treg tani, janë kapsula, pra që nuk shpërbëhen derisa arrin në vendin e tyre të destinacionit, në destinacionin që duhen të përthithen. Uh-huh. Dhe për këtë mendohet që mund të merren edhe pa ujë, domethënë. Por është më në kushtet e shtëpisë. Po, po me produkte të tjera përveç ujit, jo më kotë të bëj këtë pyetje, se kemi dëgjuar lloj-lloj teorish prandaj. Atëherë, përveç se disa produkt, disa antibiotik, qumshti dhe produktet e qumshit nuk para kanë ndërveprime. Biles qumshi merret për të qetësuar në një stomak me dhimbje, domethënë qumshi i ftohtë merret në darkë për të qetësuar. Problemi qëndron që mos i bashkan gjithsi me medikamentet. Me medikamentet. Problemi qëndron që shumë nga ne kanë atë fashën gri që kemi folur që është intoleranca ndaj laktozës. Ajo është personale pastaj. Që është një diçka personale, por që përveç alergjisë që është një diçka tjetër, këtë intolerancë pak nga ne e din që kanë. Kështu që un preferoj që barna të merren me ujë. Jo me ujë të gazuar, po me ujë normal. Ujë të zakonshëm natural, me ujë natural. Këtë e them sepse ka barna që janë efervescente ose që tretën duan të tretën ujë dhe bëjnë ato bulicina ato bulzat, bulzat e vogla, për shembull aspirina efervescente. Po ti shtoni kësaj dhe bikarbonatin që ka ujë gazuar, do të acaronte të thjesht stomakun, do të teproj. Kështu që uji natural është shumë i thjesht dhe i duhuri në këtë rast, i duhuri. Do doja të dilja pak tek puna kërkimore që bëhet sigurisht mbi medikamentet. Gjithçka avancon, askush, në të gjithë kanë të qartë që asgjë nuk mbetet në stop në kohë. Në lidhje me këtë aspekt, sa ka avancuar farmacia, sepse shohim që shpeshherë dhe molekulat, formula të ndryshme, emërtimet rinovohen, dalin dhe gjithmonë na vijnë me më pak efekte anësore, domethënë ndikon kjo gjë në marrjen e medikamenteve dhe në efektshmërinë e tyre? Një nga kushtet, domethënë përveç efektshmërisë dhe kostut dhe të gjitha faktorëve të tjerë, një nga kushtet është edhe lehtësia e marrjes nga pacientët. Për shembull, po të ngelemi tek barnat që folëm për osteoporozën, tek bifosfonatet, për pacientet që kanë probleme stomaku, në përgjithësi përdoren më shumë për femrat, përdoren edhe për meshkujt, por osteoporoza është më shumë feminile në menopauzë. Për pacientet që kanë probleme stomaku, mund të përdoret dhe një injeksion, që mund të zëvendësoj marrjen nga goja. Është një injeksion që bëhet një herë në 3 muaj, po. Dhe zëvendëson pikrisht marrjen nga goja. Tjetër, ne këshillojmë shumë përdorimin e suposteve në terapinë e dhimbjes, pa. Duke qenë se forma e supostit nuk dëmton traktin gastrointestinal. Nuk kalon nëpër një rrugë tjetër. Kalon nëpër një rrugë tjetër që është më e thjeshtë. Nga ana tjetër, ka efektshmëri më të shpejtë suposta? Suposta ka dhe efektshmëri më të shpejtë, është e vërtetë, është e vërtetë. Nga ana tjetër, për shembull, janë bërë studime edhe mbi barna që nuk dyshohej për efektin e tyre, për shembull, janë bërë studime për pomadat e dhimbjes. Po. Marrja e tyre e njëherëshme, për shembull në stinën e verës, kur ne ekspozohemi në diell, temperaturat janë të larta. Temperaturat janë të larta dhe ka fotosensibilizim. Domethënë, ndodh që në rast se ne aplikojmë një pomadë për dhimbje në një zonë dhe këtë zonë e ekspozojmë në diell, mund të ketë deri dhe reaksione të rënda mbi lëkurë. Pra, këshillohet jo vetëm mos ekspozimi në diell, por nuk mjafton as mbrojtësi i diellit. Po. Për ta mbrojtur këtë zonë. Edhe kjo gjë është më e rëndësishme që the, sepse shpeshherë kjo gjë ndahet edhe me stin, le të themi. Po, mirë. Ada nuk e pa morën fare, besoj që me ato këshilla që dham sot kemi ndihmuar shumë persona për të mos bërë gabime të cilat pjesën më të madhe të tyre kanë vetë në dorë, le të themi. Falenderoj shumë për ndihmën tënde, të pres përsëri javën e ardhshme. Faleminderit. Faleminderit juve. Miqtë mi dhe unë falenderoj që ndruat në këtë minutë.